Shfuqizimi i balancerit, mekanizëm ky që rjedh nga marrëveshja e Ohrit, tani më nuk është vetëm premtim para zgjedhori VMRO DPMNE-s, por dhe pjesë e programit qeveritar të dorëzuar në kuvend nga ana e mandatarit Hristian Mickoski. Në të thuhet se qeveria do të ndryshojë rregullativën aktuale me qëllim të shfuqizimit të balancerit dhe gjatë punësimit në institucionet shtetërore, fillimisht do të respektohen cilësitë personale, profesionalizmi dhe sistemi i meritokracisë. Në programin e qeverisë nuk janë po ashtu as premtimet para zgjedhore të koalicionit Vlen sa i përket komunitetit shqiptar. Mickoski këtë e ka arsyetuar duke thënë se të gjithë qytetarët do të trajtohen një lloj, e jo në bazë të përkatësive të tyre. Nuk do t'i ndajmë qytetarët të këtill apo të atill, të përcaktuar apo pa përcaktuar politikisht, sipas përkatësisë fetare nacionale. Siç thash, qytetari është qendra jonë, bosht rreth të cilit do të konvertojmë të gjithë dhe gjithçka që është në interes të qytetarëve ka për qëllim të udhëheqë si politik, tha Mickoski. Ai tha se koalicioni qeveritar është i unifikuar rreth katër shtyllave kryesore të programit qeveritar, të cilat e kanë prioritet dhe në fokus kryesor për mirësimin e standardit jetësor të qytetarëve. Shtylla e parë më kryesor është lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Shtylla e dytë për mirësimi i standardit të qytetarëve përkatësisht gjendja ekonomike në tërësi. Shtylla e tretë për shpejtimin e procesit të eurointegrimeve të Maqedonisë si shtet dhe shtylla e katërt kuptohet këtu zhvillim të barabartë për shpejtimin e procesit të decentralizimit dhe kështu me radhë, deklaroi Mickoski. Programi qeveritar veçmë ka hyrë në procedurë parlamentare, ndërsa të shtunën do të fillojë debati për të, ndërsa deri të dielën në mesnat pritet që të votohet. Megjithatë, në renditje është vetëm zgjedhja e ministrave.